Shqiptarët janë më të gatshëm se sa serbët që të arrijet pajtimi mes dy etnive. Kështu të paktën thuhet në një hulumtim të organizatës Aktiv dhe Fondacionit të Kosovës për Shoqëri të Hapur. Në të thuhet se shkalla e tendencës për të pajtuar tek shqiptarët është 32, ndërsa te serbët 25. Këtë e dëshmojnë edhe atributet negative që të dytit përdorin për të parët. Derisa dyftyrësia e shqiptarëve është vesi më i keq për serbët, këta të fundit më së shumti nga popullata shumis në Kosovë konsiderohen si nacionalist, por që të dy palët nuk shohin vetëm të këqia tek njëri tjetri. Derisa sipas rezultatit përfundimtar, 80% e shqiptarëve e serbëve thonë se bashkëtesa është e mundur dhe se kjo mund të ndodhë me bashkëpunim ekonomik dhe antarësim të përbashkët në Bashkimin Evropian. Për krejt këto të gjetura pozitive e negative, të cilat për dikë janë të kënaqshme, u diskutua të premten në Mitrovicën e Veriut. Kur bëhet fjalë për këta dy popuj që kanë pasur dhunë ekstreme gjatë historisë, mendoj që këto të dhëna janë optimiste, duke pasur parasysh ekzistencën e stereotipeve këtu. Këto të gjetura nuk i dëgjoj asnjë qytetar shqiptar përveç Bekim Blakajt nga Qendra për të Drejtën Humanitare, i cili aty ishte në cilësinë e panelistit. A i tha se arsimi është pika kryesore ku mund të shënohen përmirësime. Në librat e historisë, nga ana e shqiptarëve, kemi vetëm dy faqe që për luftën 1998-99 jepen vetëm informatat e njanshme. Thuhet që serbet kanë vrarë më shumë se 16,000 shqiptarë dhe 3,000 të tjerë janë të zhdukur, dhe asnjë fjalë për të vrarët nga etnitete tjera. Rezultatet e këtij hulumtimi dalën pas anketimit të 527 personave nga komunat veriore, Mitrovicë dhe enklavat serbe këndej Ibrit dhe në Prishtinë.